Sonte me ne është një personalitet shumë i njohur. Kohë të fundit e shohi më rrallë në paraqitje televizive, ku kryesisht jep mendimet e tij për ngjarjet apo zhvillimet politike nga cilësia e opinionistit të pavarur. Por sonte është me ne për të rrëfyer jetën e tij dhe të sistemit, për sistemin në të cilin jetuam për dekada me radhë. Fjala është për Azem Vllasin, një prej udhëhecësve kryesor të shqiptarëve të Kosovës në ish Jugosllavi. Mirëmbrëma zoti Vllasi dhe mirë se erdhët në komitetin e gazetës Express. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën e ju. Ne këtu në komitetin ton japim vetëm opinione, nuk marrim vendime, ndryshe prej komitetit tuaj. Besoj që është më lehtë me qenë komitetin e gazetës Express në atë komitetin e mërshëm, apo? Po, komiteti ka pas lloj-llojshme edhe tash, ka, po e kanë pas natyrën e ndryshme, dhe tash është më lehtë. Vidit ju në atë komitetin atëhere, unë e kom qenë komitet, sa herë më ka ardhë diçka qitu, e me qitë për goje, zbëjke me qitë për goje, nuk ishte punë e guximit personal, për qështja që ka po arrinë me ato, ashtu që unë edhe na besa kemi përhoj me loj-loj komitetës. Tu inkurajoj me thonë gjitha to qëfar dini dhe qëfar kini me thonë. Pa tjetër, do të kom kënashësi edhe ju dini. Zoti Vllasi, jeni pej të pakve njerë që në kënë metë pej ati sistemit e që jeni i fort edhe në gjendje me thonë mendimet, fakt si që tham pare se me hynë emision për dukeni si djali ri. Kësta është në kurë më mirë më bo partijë politikë. Po, veç nuk më thojnë mo baca Azem, që do t'isha ma ri, po agja Azem. I është tash ma si po më thojnë, no, që të kjo më plak, ja tha ka dhe ma keq, kur thojnë mi gja Azem, ma të rejtë me gjithat është një cilësim. Agja Azem, më thojnë po mija. Kërë qatë, si në mija. Ma shumë se agja Azem, në media, zakonisht ju cilësojnë si ish lider komunist. A ju pengën, në fakt, ky cilësim, përshak se ky cilësim ndryshe ka tinglu para 30 vjetëve në Prishtinë, ndryshe tinglën sot? Sicilia kohë ka atë retorike në vetë, e fjallore në vetë, mu nuk më pengën personalisht për fakt, është se unë e kur s'kom qenë komunist atë kuptimin që shë kanë perceptu njerës fjallën komunist. Në sensë, për kabindjet e mija, unë e kom qenë i orientimit social-demokrat, a kom qenë antar i lidhjes komunistëve. Shpesh herë edhe me këta tujte, kur kom pas bisedat në rrëshme, të shenë partia komuniste. Dhe isha une kështu, qka disha atëherë, një honi, që di qka partia komuniste e bashkimit sovjetik, partit komuniste që të ishin të ishtin dy këpus një komë. Ajo lidhja e komunistëve Jugoslavisë, mos tom si lidhja demokratika, më lidhja, ka qenë një partijë dhe për brenda pak ma liberale, ashtu që e dyta mos harroni kur flitet për mua. Unë jam i lindur 1928, unë në tërsi karjerën teme politike pej moshës të rinisë e të këndej, e kom identifiku me atë pjesën e dytë historisë tonë të periudhës Jugoslave komuniste, tojmë. Do me thonë, pej 66-tës në Ale, mojmë men, tojmë pej plenumit 4-t, pej ramjes të Aleksandar Ankovicit nga pushteti, ku deri atëherë praktikisht këtu ka qenë një sistem, jo sistem, një partia, po ma shumë rejim policor. Unë i takoj gjeneratës ma vënshme, të saj fazës dytë universitetet e disa rezultateve të arriturave, që i kemi pas kushtetutës e shtatë të kapë. Në kështu e marrëshmi si ndahëshmi na si gjenerata, theshmi gjenerata e partizanëve e identifikoni me Fadil Hoxha, se Fadil Hoxha ka qenë udhëheqësi i rrallave partizanëve në Kosovë, pasanej, ma vonë theshmi gjenerata e Mahmut Bakallit i cili ka qenë një urë dhe pas Mahmutit na gjenerata ime. Mahmutin e kemi konsideru si një urë në mes gjeneratës partizanëve të qujtë luftës, dytë, edhe na gjenerata e re, ashtu që na gjenerata ime, ma shumë thëshim për veti, jemi shkollë e Mahmut Bakallit, për kemi respekt për gjeneratën partizanëve të luftës,
kemi qenë të edukum, qashtu... Dhe të flasim, zëti vlasi, ma në detaje për këtu, para 3 dite ishte rast 25 vjetori vdekjes Titos, jo si Brozit. Ku ishit ju kur vdes Tito? Dove të regu bashkë detalisht, isha në rrugë të këthyje prej familjes bashkëtësimet Nadirës nga Bosnja, po. Të këthy për Prishtinë, rrugës, isha me dy fëmijë të vogël, Ademi i kishte 5 vjetë, Selma 3 vjetë e gjysë, ata flinin në makinë me Nadirën, po. Kur ndizhjo në lojmet, po në radio, kisha po. Radio Beogradin, të kyqën, po qëtë shtot. A qysh reagut? A keni qajtë? Me qajt jo, okay. Ka vdek baba, nana me qajt, ashtë, qka konsiderot me qajt, lëtëve lëku, jo. Ja. O dhe se kanë qajt plët në Kosovë, tash jenë pëndu që kanë qajt. Si që, tash të ajo pëndesa, pëndur, në rëthonat nërëshme njeri shumë gjarje i përjeton njërët nërëshme. Edhe tash do zdi njerës jenë qëdiqëm. Pare në të heshtin, e më strajnë me thonë mare qëfar titën se kimi dasht kur. Do thojnë se kimi dasht kur atë sistem me zërë i mikon lidhe në komunisë dhe është rënë. A i shëja ta në televizor të i fullë? Pa i shëja ka i herë. A i njepi asoj periudhe? I një, mare qysh, jo. Të në thojnë, na, kur s'kemi qenë me atë parti, une ju kalëzaj se si cilja parti ka ato problemet e mrenshme, për shemëll shumë kanë bo propagandë, ako ma bojnë për do të diferencime. Diferencimi si cilja parti e ka një si proces të mrenshme, po dhe këtu po bojnë do të diferencime. Kundërshtim, o, jonë të ashtë në këtu parti diferencime dhe më ta ashtra. Na, të ishme nuk je me parti në rikëshyri punt tua, për dhe njerës kërë i përjashtej shumë për i partijës, që ishën të pame. Valha po, jo ardhë ke une di me veshte mi njerën, i poti do probleme, të ishme Allah hele, qa me bom, qështu pëllijës komunistëve shko, pasoja tjera, nuk i venin e punës, dhe ja, thej ke, ma mirë, kushe ditë, qka me hupë, se me përjashtu pej partijëse, qështu? Zëtë vazhja, keni mendu që... Edhe ti e njerëzve me... Vdekja Titus do të ashënoj edhe fillimin e fundit Jugoslavisë, politikisht. Faktikisht po, sepse ne që kemi qenë ma ofër gjitha aty në rjedhave, e kemi kuptu mirë se Jugoslavia, që ajo, po qatë Jugoslavinë e Titos po flasëm, ka qenë e regullume si një model i cili shumë është në varë prej kreatorit Titën, prej Titos. Në sistem një partijak, një lider me shumë pushtet, Titës ka qenë diktator si këta diktator tjerë, Mao Zedong, Stalin, Enver Hoxha, jo. Një funksionari lartë i Shqipërisë, s'po përmenu me më natash, kur i më taku herën e parë, kur shkoha në Shqipëni herën e parë, natë e dytën, i kishte përcjellë, thojke, Titoja, ndonë se përka definicioni, ishte diktator, sepse ishte shef shteti, shef partije, shef ushtrije, ama ishte liberal për diktatorve. Ama i modeli Jugoslavisë praktikisht u patbosi rënek për jetën e ti. Dhe Titoja vet e ka ditë këtë, dhe Titoja praktikisht është autori kryesor, ai që ka dhonë pëlqim për kushtetutën e 74-shës, kur Jugoslavia faktikisht u shëndru në një konfederat. Disi mjëllon fatin dur të veta njësive federale, që edhe dy krahinat, edhe pse me emën Krahina akoma me do lidhe për Sërbi, për kishin shumë kompetenca si Republika, që mastin nëse nuk ju duhet, nëse ju duhet rrune, mos ju dasht si cili rrugës vetë. A keni mendu që katë shpejt, do me thonë, do të shkoj drejt dezintegrimit Jugoslavia, ishte një nga shtetet më stabile në shtatë të Evropës? E vërtet, jo, për katë shpejt e si do mos që në këtë mënyrë, me gjakderdhe, me lufta, me gjithë ato tragedi do të shpërmbot, ato se ka ditë kush asë të nasë banë me rajtë, asë besa asë jashtë që ju në marë
thonë, ka pas dikun do iluminat, do që i bojnë do plane, e din që zhvillohet bota, që zhvillohet, e kanë ditë që s'ka me mbet Jugoslavia gjatë mastitës, ama në qatë mënyrë mu shkatruhe jo. Por ne e kishëm problemin mastitës, kur vdis titoja, bota prit kështka pëndohë, a pëndohë dishka, u dike, dishka ka me ndohë, s'ka me metë gjdo gjonë, si kur ishte deri atër. Dhe na u pozicion me këshur ku pi janisin. Na s'kimi logarit që janisëm na me demonstratat e ta të njëshit, e me rikulis gurt për një kështjele e cila pat njës mirë, mu leviz, do të vim thonë ndëlaja me të nisë që tërkon pa po mirë. Do të vim edhe ty zoti vllasi, fakti ju se më hut që ju ka dhimbt Tito që vdiq. Thuhet që ju keni qenë një prej njerëzve simpatik të Titos, çoku Tito. Flitet edhe u thon shpesh kjo, a ka qenë, a ka ekzistuar në mend një afërsi mes jush ose një simpati e diktatorit për ju? Po. Unë isha shqiptari i parë që u zgjodha për kryetar të organizatës Trinis Jugoslavis 74-shën. Jo unë që isha atë shumë i zoti, u isha sikur më canik tjertë mi në Jugoslavi. Unë besa ko gjë njerës për i generatës teme, nësë kemi pas kompleks të inferioritetit ndaj gjeneratës të nasë sërvas kradve, dhe i erdi reni Kosovës. Limit gjuhës e gjithë. Ishte edhe ajo, se unë isha shkollu e disha gjuhën sërbokrate mirë, këtë në regullë, edhe u zgjodha. Atë kohë sa këmë qenë kryetarë i Rinis, Titoja, ato e kanë vrejtë dhe tjerë, të ka pas një simpati ndaj me, edhe mund t'ju thëmë. Titoja, ka pas simpati për Mahmud Bakalin, ka pas simpati për mu, dhe për shtypja ime ishte se nga ka përjetue si një zbësi thymje i para gjykime dhe cilët ja kanë mjellë sërb për shqiptar, propaganda sërbe për shqiptar që jënë kërkushi, këta zdin gjonë. Që duken keq. Po që duken keq, besa, ha e ka po, pjo mërë këto që në kënë njërëz normal, kur gjë më atë keshë se tjerë, asë për ka dukja, fantastit. Ti, ndërso, këtat vjetrit edhe Fadilin Titoja ka respektu për lojalitet. Pse gjeneratet vjetrive kanë qenë lojal nda i Titos? Pa Titon atëhere, pak, apo shumë qka s'kishmi mujt me arrit që kemi arrit, ta gjenerata vjetër si kanë bo Titës problem kur, Kroati kanë bo 71-shën, Sërbë 72-shën, ka pas me kret, ka pas me neve jo, a për mu po, ka pas simpati, se da në ikinë. A moni ma në i laf kështu konkret që kini bisedu? Une t'ju thëmë kështu aje që ka me që jo në rëndësie dhe këmë thonë disa herë dhe këmë shkruhe, 78-ën, e ishte pak mu atë shtafetën që ka qenë ajo, ja, që unë në brionë, edhe deri sa pregaditej një manifestim, unë e kemi nejtë një orë gati, kemi pi kafe një flatë mirë, u zu fjallë, tha, ti nga Kosova ti shkojnë, shpesh atje pa tha shkoj. Tha, mirë, a i popull mas ndryshimeve kushtetute, se të 74-shit duhet jetë ma i kënaqën, se për para kini vujt, thash pa e vërtet, thash jemi matë kënaqën e ketë, ndryshon kjo ko, thash ka ndër nesh, jo ka ndër shqiptet, ka ndër ne, që mendojmë me kushtetutën e 74-shës, mu pas bo edhe formalisht republik, si kur me tjerë, ndonë se, thash, po jë thëmë, nuk vjen pyetje Jugoslavijet, për republik, për mrena Jugoslavis, do të ishte knarësia me pëllotë. Tha, për kitim, tha, këmë bisedu edhe me udhësit e juj, Fadil Hoxhën, Mahmud Bakalin, për tha, ju këmë thonë, ju këta kompetenca do t'i keni që i kanë republikat tjera, dhe punë e emnit, më zbëni problem rrëth emnit, përshka këtë raporteve me Sërbi, por bëhen ndryshime që peshta kushtetuse, dhe një ditë, nuk dhjetë, që shka qena i lakoni, që kjo ma rraste tjera. Po, një herë pas një gridhju të qështjen e Republikës para Titus. Personalisht. Po, pikrisht kështu ishte kjo bised,
nëse mund konsiderohet kështu, pa... E keni shpëtu pa u persekutu se kjo fjallë ka qenë e rëndë. Jo, shiqeni, unë më i me i thonë, kjo fjallë u bon e rëndë mas të dhe të njëshit, sepse u anatemu fjallë a Republikë, sepse e morën si parola ata që e mbështetëshin me një ideologi tjetër, që aty, për para, nuk ka qenë kjo anatem, unë mund t'ju e thëmë edhe dishka, me kolegë të mi, në rinia të rënë, lije në studentve kur isha, edhe me Sërbë, jo veç me tjerë të zonë kë fjallë, pse Kosova mos më bo republikë, kur ishin ndryshimet e kushtetusë të 7-4-6, unë e kom qenë në dhejsinë e rinisë Jugoslavisë, si përfashtu si rinisë në atë komisionin. Kemi bisedu haptas, pse jo, aje nuk ka qenë fjallë anatemuma. Në ndërkuzët i vlasi, ndodhen ajo që fandudhi, pra vdi që tito, edhe erë një moment jërë zakonisht kritik vitin 1981, ku zakoni, edhe Matutje ka dilema, ka kontraverza. Mahmud Bakalli, përmenet edhe maheret, u largu 1981, ju ngellet. A mundesh me nga shpjegu pak që të, se zakonisht provohet mu paracit largimi Zotit Bakalli si një revolt e ti ndaj zhvillimeve, ndërsa ju ishit më i butë dhe pranut këta. A mundesh me nga dhoni shpjegim tonë? Shumë mirë që je bone kitë pytje se rrath kësaj qeshtje e shpesh heret bot një propagandë shumë e pa bazë. Në gjarjet që ndodhen ishin pas vdekjes Titos si një befasi e pakëndshme për Jugoslavin, për atë kreun federal që ishin mësu me dekada në hijen e Titos, dhe u po problemi madhë. Kërkohej atëherë kur ndodhë dishka, duhet dikush me pas përgjegjësia në ikne. Mas pare të mirë mi veshune, atëherë isha në lidhjen socialiste, lidhja socialiste për trite, që se din, ishte si kurso që i thujem shoshnija civile. Dhe më thonë, unë asë këm qenë në kreun partijak, asantari kryesis. 1981. Unë e ju më këthuj të 79-ën, pe i Beogradit, unë kalej mandati si kryetari i rinisë, deshta më këthuj në profesion temin, Mahmut i tha, du është pak në politikë, mës t'i bjenë për opinionin Jugoslavë që t'kimi fshinke, ka problem tash, mësë më rëzitni për mu, isha në lidhën socialiste dhe erin fund të dhe të dytës. Mahmut i Fadili ishte antari dy kryesive, shtetënore dhe partijake në Beograd, u debatu për këto në gjare, që ka ndodhe, që shë ndodhe, që ka u bo, edhe Fadili ka ofru dorëheqje, për përgjegjësi objektive, i thëshna e ka qenë një nacion idiotek. Thojnë, ja, ti duesh aty me stabilizu situatën, dhe tjertë, lo ka reqin sigurisht i kodrë, se përgjë. Edhe Mahmuti, thëtë, mune për jepi dërheqje, thojnë, po ti je atje vlerësoje, qyrë duesh, nashta po, a Fadili, në Beograd, s'ka përgjegjësi. Nuk e lutën Mahmutin me nejtë? Nuk e kanë lutën me nejtë, janë, edhe, kur ka ardhë Mahmuti e kemi pas mledhën e Komitetit Krajnor, që mos me thonë unë e krejt isha vesh njënës, isha edhe antari Komitetit Krajnor, a ishte një organ për 95 antarve, por nuk isha edhe në kryesin e Komitetit Krajnor. Mahmuti, për në thëtë në pauze, pati një referat për atë nxarje, e tha, unë e tha, në alë që mi marë vesh duhet me dhonë dorëheqje për i postit kryetarit si një përgjësi objektive për dëtjes antari kryesis. Na disa i kemi thonë, pse ti me dhe ndërhegje? Ska legjik, ska kuptim, ti ke marë qëndrim të onë dhe aty në nxarjeve, i angazhu, zban tha mëse bëni problem kitë punë, se nalë konsiderojnë që na pibishnojmë se në të Mahmuti ka insistuë me pranu dërheqjen e ti në mënyrë që në Komitet Krahinor mës me hapë debat dhe dërheqje. Meti antari kryesist Komitetit Krahinor dhe për një kohë, të një nisën fushatën, Beograd... Në shumë si ike prej përgjësive se sa një akt për situatën... Jo, të ashti për kuptimin e së të majar zërë e të kuptohet, mund kuptohet edhe ashtu, ikje, por... Nuk ishte, nuk egziston kjo miti që ju janë zu të venin... Pa jo, bre vla, dhe unë e kërim zgjela, dhe kërim kërë, kërim bo unë, taman, kryetari Komitetit Krajnor, shef politik, në Kosovë nëmër një, të atë gjashtën. Unë e kam qenë të ndatë e dyshen në kryesin
një mandat një vjeqar në lidhën socialiste, unë kanë qutë në komitet komunal Prishtinës ku dashke me vlacit, e sot më nxesin të në këmë po diferencima në e këne. Cilat kanë qenë raportet e juja me këtë klikën e komunistëve Gjakovës? Klikën. Unë kam qenë në raporte korekte me Mahmud Bakallin, me Gjavit Nimonin, me Fadil Hoxhën, qysh kur isha unë kryetari i rinis të Jugoslavis, Fadili ka qenë antarë, si që thashi dy kryesive të Jugoslavis, si përfaqësuesi i Kosovës, kemi pas raportet mira. Dhe shiqo, Fadil Hoxha, si antari kryesis të Jugoslavis, i ka kalu mandati 84-shën dhe ka shku në penzion, si kolegët e ti tjerë. Ajo ishte prezidenca e fundit për kohës Titos, që ishin zjedhë Titoja sa ka qenë gjallë, edhe u bëshin ka një vjetë nën kryetarë, edhe Fadili ka qenë. Ju ka kalu mandati, ju në këthyn mjediset e veta, kreti kanë trajtu mirë edhe na Fadilit, ja kemi dhonë një kabinet, një zyre të i në 84. Par mas në gjarjeve të atë njëshit, me i tregu drejt, Fadili jo si, vetëm si përfaqësu si Kosovës në dy kryesit e Jugoslavis, por ka pas autorizime edhe si i delegum i dy kryesive me qenë më shumë Prishtin deri sa ta stabilizojmë gjendjen, që shlajshmi, edhe për qeshtje kadrovike u pyt Fadili, u respektu fjalla e ti. Pas raportet këqia me Gjakovart. Ja, ja, ja. Po i kja ti termit. Nuk kum pasu në raportet këqia. Unë me thëru elitën politike, Gjakovart. Elita, po, tyre cili është që shme thonë, a thëm fati im, si ec emni im, pra, unë e bona emën si kryetari i rinis Jugoslavis. Isha i njoftu në Jugoslavi, edhe këtu bezbelje. Në mësratat të njëshë mund kanë pranu studentat në biset, hajde u mjefshin, dhe isha mas një djema se së bënë citasht, edhe qështu nuk banë. A kërkesa, qa ka me bisedu, bisedu në shka dalim. Pastaj, unë e kam qenë në dhejsi, por jo qështojnë une i Gjilanit e këm zavendësu rrimën e Gjakovës. Po dhe se ka, ekziston një përshtypje që Gjakovart kanë vendus, që thujnë me vra me këthjil, në kush ka më konë ku. Ju, a ju ka dhonë pozicioni prej elitës komuniste Gjakovës, po ju e keni marrë vetë? Ja. Në gjithë natur shumë për shkak karierës më hashme. As se ku marrë vetë, as përë. Tim të të katërshën, sa thash Fadil Hoxha, si antar i kryesis Jugoslavis, këtu u pyt shumë, me pas thonë Fadili, zbon këqune, mosjel kësaj, dhe unë nuk do tisha. Okay. Po Fadili ka pas qëndrim korekt në daj me Gjavit Nimoni, po ashtu, Gjavit Nimoni se morëm në gojë. A i pa thonë përgjësi në pa thonë dërheqje, jo dërheqje, po janë nisi mu aplikue a i principi i mandateve një vjeqare në krye të organeve shtetënore partijake, ishte një ide e Titës, mas me lënë dikush shumë mu furcu në pushtet, Titoj e dhatë ide, edhe Gjaviti një heri shumë një bisedu në isha në lijen socialista e ka pas një adet u konsultoj keme njerës, ama vendimet i marke. Gjavit Nimoni. Pa, edhe ka qenë principiel, ka qenë njeri me qëndrimet forta, po kishte qef, janë nisen mediat e Beogradit me sulmu. Këtat vjetrit nuk durojshin mi sulmu mediat, jënë konë dajmat mbrojtën, po qaqë zore përjetojshin mi kritiku dikush. Edhe në erë dhime ko ka pisedu, edhe me mu thash, po di, thash, po mucin, thash, qka me bon. Dhe shokëzave, që 10 vjetë je antari komitet, i kryetari kryesist Kosovës, thash këto mandatet, veç i kishë mi bo pregaditjet, mi anis aplikimin e mandateve një vjeqare, po ndodhe në gjarjet e të të njëshit, thash të rase be qasaj, thash këtu me aplikimin e qasaj, edhe asaj nuk i thujnë dërheqje.
ata manca dhe unë përmendoj që ashtu. Po ishte antar i Komitetit Qendror Jugosllavis dhe e kishte mandatin deri të të dytën. Tha, atje s'po di çka me bon. Thash, në një durof sulmet e medjave të Beogradit që mës me tani, rrëth, thash, edhe një vjetë ka met, s'ka problem, a mës i durof, thash, së gjo atje, më mirë jep dërheqje. Qështu e kemi pas një bisedë? Unë s'po thëm që unë e kom ndiku dishka, po, ashtu që i ato raporte janë, vetëm nuk jam unë ai që ju më imponua, mu ka dalë situata, mu ka imponu, për kërkush, pe rrimës që për thonë një gjakovarve nuk ka kundërshu. Zëtë pasi, të këthemi pak ati realiteti, do me thonë, në kuptimin, a ka pas në qatë kohë nepotizëm dhe korupcion, si që ka sot, a ka pas politikanë vetura luksoze dhe banesa, si që... Shumë banesa, në faktu. Jo, jo edhe këto skrahazohen fare. Nepotizëm ka pas, i dikun bile nepotizmin e lidhëshin për Gjakovar. Po duke pas dhe emrin pak matë mirë. Ju a e lëmë. Shqo, ama njerës që kanë qenë në kryet pushtetit Kosovës, e që kanë qenë nga Gjakovar, unë smuj me thonë për Fadilin, për Gjavitin, për Mahmutin, që kanë qenë në pushtet sepse ishin Gjakovar. A ka pas aty këtu do njërë që jasë ja moj menë, emnin që të një, ju nështu që aty, që të kuptim nepotizëm po. Korupcion gati s'ka egzistu, fjalla a rëshfet po. Pa ka pas aty këtu ka pak, zban me thonë që s'ka po. Shena që i madhë së kërësat. Jo, bravla, dhe, mas pari, në sistem, kontroli i rrjedhave të financave ka qenë ma i përpikt. E dyta, mundësit në vetë sistemin nuk kanë qenë si sët me vjedhë. Se s'pa tham që kanë qenë njerës me laqë. Tërëse, shtëpiti kanë pas, ndryshe, u hest, e asaj kohë që shien edhe sët. Pa e nuk flitet, he që kanë marë... Dalim i... Pa që shien, dalim i marë, tërë që tu të restoran pisha që i thujnë, aje pjesa kënena... është e Gjavitit, pa aja është e madhësis një banese praktikisht, u bo që ashtu dy banesa, atje nalë ka Gërmia, Fadil Hoxha, është një shtëpi me dy hymje njona, do këtë Ilias Kurtesht, e Fadil Hoxha, pa aja si banes. Mahmud Bakalli këtu të biblioteke, banes. Edhe ato, a diqysh, jo që më ka shti Kosova bërgj, po kur isha kryetari i rinis Jugoslavis, ma ka ndonë një banes atje prej fundit qeveris federale, kur ko marrë në Prishtin, atër frekventojshin kuadrat, ka shkuë një prej këtujt në lijen socialiste, më do këtë sërb ka qenë një voja, e këmë në rrubë banesën, ati këshillë e egzekutiv federativ duhet i për të banesë, që banesa jeme, këtu e tina edhe në banesë, unë e me qatë banesë. Zoti Vllosi, pa drejtësira e nale ka posë, disa komuna kanë qenë ma zhvillume se sa disa tjera. Pra për shkak të dominimit të elitave të ndryshme, ka posë fabrika ma shumë në një komunë, ta zonë në Gjakovë, se sa ka posë komplet rrofshi i Dugagjinit. A keni diskutu për këto pa drejtësi në nivele krahinore, që du të mu bo një ribalancim dhe ishpëndarje. Ashtu. Ashtë debatu edhe shpesh ashtë potencu qeshtja e zhvillimit regional të barabartë, ma të barazumë. Se o vrej që dikun ka pas ma shumë investime, ta është dalke janë edhe esha Gjakovës, me ka pas investime, Gjakovë pa të bo një qender e konsiderushme industriale. Ka pas në Mitrovice, kemi pas Trepqen edhe ketë në bazë Trepqes, po ka pas probleme në zhvillimin regional dhe nuk mund thuë që aje nuk u lidhë për emnat kuadra, po ka pas. Dërsa të është se, ama, kanë bo njerës shtëpia, por jo dhe hesat me kredi komerciale që i kanë marrë të banka. Po, e hesat i marrën do kredi në ato deklarimet e pasunis. Zdi që ka bojnë, veç puna atëherë, mojnë me ju thonë, i marrëshin kredit, i lojshin derin në dinorin. Po, dhe vitë e valgëve këtë dinorin, ma në, ka qenë i loj. Okej, dikush të i kësë, po, nëse jo banesë, mere një kredi, një plac, dikun u dhoshin ato placet komunale për ndërtim, jënë prënsi,
E qëtu, dhe më thonë, ama, që kjo nivel i rishvetit, që kjo nivel i hajnis, që kjo me ardhë me një kjes najlonit prej katuneve të Kosovës, me hinë Prishtinë, e për 3-4 vjetë me bo palata, kush zdin me dhonë, spjegime thonë, ani që e bonë, e gëzofsh me familje, me kretë, veç ka lëzoh, loka e bonë. A jemi në kapitalizëm, po. Kapital, thojnë, miliardera bonën, për dihet bërimi i tordhënave. Do më thonë, mund është me konë milioner, edhe miliarder veç ka lëzoh për i kajtë. Veç të kapitalizëm, veç për milionin e parë, më së më pëtë ka bonë atyra, ti tregojnë. Ja, po këta duhet pak ma hëllësisht me tregua. Këtan me tregua, me thonë, unë e bona qështu, apo deri sa nuk isha kërkushi, s'kisha kur gjo, po kur u bona dikushi edhe hola u bo e afte e boni biznisin e vetë, e hola tezja boni miliona, e që të sene nuk gëlltitën asni njërë. Zoti Vlasi, një tim tjetër, kur keni dëgju për herë të parë emnin e Slobodan Miloševićit. A ka qenë një kuadër i njohur komunist? Nuk ka qenë i Jugoslavi? Nuk ka qenë i njoftun herën e parë opini mjetik për Jugoslavi në, si me thonë, të strukturës politike, për emnin në Slobodan Miloševićit kemi një 84-shën, kur Ivan Stamboliqi ishte deri atërë kryetar i organizatës partijake qytetit Beogradit, pas vete e tërjeku me bo Miloševićin. Organizata partijake e Beogradit ishte me e maje, kishte përmi 200.000 antare, lidhe komunizdojtë Kosovës si ka pas në të 500.000 që atë dikon. Edhe Slobodan Miloševićin, e të ishin kusho këtë njëre, që kur s'ka një për ta, Ivan Stamboliqi, që ja tha, djali ri, mirë, që të rëkum një herën e parë? 84-ën. Stamboliqi u zgjodh kryetar i Komitetit Qendror të Serbisë. Stamboliqi ka qenë figurë madhore i Jugosllavisë. Bashmadhore, veç ka qenë i afirmuar Ivan Stamboliqi. Për Ivanin e kemi, ai Petar Stamboliqi, partizani, janë diçka, ama. Po. Edhe 84-6 ishin zgjedhjet, atëherë unë jam zgjedhur këtu për kryetar të Komitetit Krajnor. Ivan Stamboliqi prap Slobodan Miloševićin dënë me bon vend, dhe vetin kryetar të Komitet Qendror të Jugoslavisë. Njërë të ishëm, ku shumë rëkynjere, që të në Prishtin, patarë një mlidhjet Komitetit Krajnor, ka thirë mdo këtë Kolqiroka, ka qenë kryetarë, e thirë Ivan Stamboliqin dhe i fillun do probleme këtu me Sërbë, edhe në alën silë, kolla më tha mu, hajde atë rrime neve, se unë veç isha kandidat për kryetarë. Kolla qëfar pozitë ka pasë në atë ku? Kryetari Komitetit Krajnor ishin ato mandatet një vjeqare. A ka pasë dashtë kolla minarë që fëtëlijat për mdo këtë njerë, ka pasë? Për do shlumë atë leshit të fëtëlija i përmen ke. Po bre, në isi ke si epizod shtë. Si epizod. Masi unë isha kandidat, për nëmë të në të një e bënëm një vjetë plus e zgatëm, pak ato mandatet një vjeqare ishen shumë, dhe hajde me neve në silë, masi e kandidat, a me Ivoni Nisha unë për para, edhe pe pysëm, po ku shumë kjo Slobodan Miloševićë që ti po insiston se kolla më të rgoj se kryetari kryesis, komitet krajnor shkon të në mbledhjet kryesis, komitet qendror të Serbis, kur u bisedu për kandidat për kryetar, kolla më tha një herë, kur tha pe i luftë, tek ne i luftë me e modhe për një kandidat për kryetar të Komitetit Qendror të Serbisë, ka qenë se deri tash, Stamboliqi u koqit, veç për Miloševićin, këta do tjerë për dikon tjetër, asë, edhe për thamë mune Stamboliqit, tash, kusho kjo Miloševićit, a fakt, këto harrova me thonë, Stamboliqi u më pat njëftu me to në Beograd, njëherë në ndërtesën e Komitetit Qendror. Miloševićit ishte kryetar i organizatës partijës Beogradit unë të Prishtinës. Këtë takimin fush Kosovë nuk pas ka qenë i pari, ju pas një pas një ofë Miloševićit. Ta shti u këtheva, dhe më thonë, kure këm taku herën e parë, Ivan Stamboliqi thaj, për ju dy kryetar të organizatëve të mëdha, unë i Prishtinës. Ka qenë majhjetër se ju pëmdu, kësh, Sloba, Miloševićit. Pa, i 41-ishtë. 41-ishtë, okej. Pa, pa. A se të Stamboliqi e pim një kafe, më do kë njëri pak i pas zakon, s'kisha kur farë. A të dukte nacionalist? Jo, atëherë jo.
Po kur erdhëm këtu që e pata bisedën Stambolin, po kush në ky Slobodan Miloševiqi, ai mua po më that, Ivani, ti tha ki mos gjev të ashtu, thash, qështu kanë thonë. Po ti tha, duesh me konë, tha, ma i knoqën për Miloševiqin se kandidat jetër o Draža Markoviqi. Sepse, tha, so, Sloba është me këto fjallë, tha, është antinacionalist. E dishin që na jemi këtu të ndishëm, edhe nacionalizmin shqiptar, po edhe nacionalizmin sërb, thash, ja sa më përket më unë, i kom kompetencat kushtetuse. Në fund, Stambolliqi pësoj për Miloševiqit. A besoni që Stambolliqi ka qenë i vumë lajthitje për kuadrin që po rekrutante, apo ka qenë edhe pjesë e planit që kytë? Ja, Miloševiqi ma vonë u transformu si mas përshtypje steme. Po. Një vjetë, kur zhjellë kryetar i Komitet Qendror Sërbis, Stambolliqi kryetar i kryesis, Stambolliqi ishte akoma numër një në Sërbi. Ky një vjetë edhe i kanë fshi këto forcat nacionaliste, Akademia Shkencave, Miloševiqin kanë thonë neve, po na duhet një lider për mision 3, për misionin cili një meja nisi, edhe Jugoslavia është... Vëtëm një hap prapa, për të këthuj prap të Miloševiqi dhe shkatrimi Jugoslavis, në gjarët e të Atenites, kini qenë pjesë e debatit publik që u dhez këto dit, ose pak më parë, për ato se ju dhatë një mendim se kush i nisi ato dhe si rodhen. A mune në pikat shkurta edhe njëherë, si nisën demonstratët të Atenites dhe a besëni se vërtet shteti shqiptar, ose diktatori Enver Hoxha ka pas gisht në fillimin e këtyne demonstratave në Prishtinë? Këtu as shërbime tona se kanë di qka pëndohet, do më thonë kanë qenë një befasi. Me një mletë marë, sa në dyshka pasulli. Ja, një informacion para pra. Ja, me një mletë marë, dole në thanë, për pasolës ju ka pëlqy ushqimi, shetetër në përqytet, dullum në me ta, qa kërë në rëzja, po dhe pasulli, që tje dullum me ta, i të esh me qërë do aktivista dullum. Hajdi për çka do një bisedonim për mrena në sol atje sportive. A një doj që me shuk. Ata ja, thanë, në isha meta pa cigare, djone, thas paske cigare, tha, jo, bandzire një kënë, thas, që ti për pasolë, thas, e kene, për mëstim detalje, ishte i përfasi, dikur, për dikur edhe i kanë gju policinë me gundën, sa të nësë ka intervenu policia. Ka ljunë disa ditë, kur gjo për shërbime tona, une, ju thash, nuk isha, u isha në lijen socialiste, nuk isha në të rrethin e nushtë debateve, qa për diskutohet, qysh për vlerësohen, dhe që ashtu kur ndodhen me 26-ën. Pse ishte ajo dhe unë e kum pas qëndrim kritik ndaj ngjarje si ngjarje për shkak të kohës kur ka ndodh edhe për shkak të petkut ideologjik. S'kemi në kontest, as kur s'kemi pas nërveti për republika, jo republik, 26-in pat me tisht taj një edhe një vjetë mas vdekjes Titos me të estafeta e rinis që shekën e përta një Jugoslavin, me 25 maj përfundon dhe në Beograd, qatë dit ishte në plan me kalu në për Prishtinë. Dhe ata kanë qenë kom ngullës pikrisht atë ditë më botë lëvi, me që një mesaj lidhur me emnin e Titos, një mesaj praktikisht animishësie ndaj Jugoslavisë ndaj emnin e Titos. Ma vonë, qka është një, unë e kumë një me veshtë e mi, shumë ma vonë për gojës Tramizaliut, thëtë që nuk kanë posas asata informata, dhe kreu Jugoslav Federal nuk ka pos informata dhe thonë hoptas. Nuk kemi informata se është në organizimin e demonstratave i përzim kreu shtetënorë i Tiranës as Enver Hoxha. Kjo është fakt. Por të një masën e që ka ndodhë? Propaganda e Shqipërisë, mas aty në demonstratave, matë më mas, cilat ishën deri me 1 a 2 prillë, mas 8 ditëve, me një artikull në zërin e poplit, ata i kanë përkra. Gjdo gjo që ka qenë anti-Jugoslave, ata i kanë përkra, për s'ka informata që kanë qendru drejt për drejti, që kanë qenë përfshim në organizimin e demonstratave.
është full shumë për këtë temën e demonstratave, keni dhënë qëndrimet e juja, keni pasë qarta qëndrimet, po mu ma shumë për më interesën, mu nalë pak në mesin e viteve 80-ta. Pra koha kur ju etablohi, ju tha që në 86-ën e keni marrë i një zhjithë. Qashtu, po, kretar i komitet krajnor. Në Kosovë, pikrish në atë ku filloj e fshota eger, e medjave serbe, propaganda, që gjoja për bëtë dhundaj serbe lokal këtu. A ju nëzuni gafel ju kjo situatë e re që përrëshqiste jashtëzakonisht shpejt për i durve edhe mediat serbe u bon pjesë e nacionalizmit? Jo, gafel nuk nëzuni se më njerë mas në gjarjeve të të njëshit në Beograd i fërkun durt, i pregaditën mediat, dalë nga dalë, të gjithë ishin brengosu në Jugoslavi përshkak në gjarjeve të të njëshit në Sërbi ko gjë u gëzunë. Dhe na njëherë e kishëm detyrën e parë këtu të stabilizojmë pak gjenje, ndodhen ato ngjarje, ecëm për para. Por dikun në 84-85 në Beograd kanë qenë të shqetësum, mas po arrim na me stabilizu gjenje në me thonë, kena ato ngjarje, kanë dorë, shka, ta është për ecëm për para. Ata kanë synue që zjarmin dhezën me synim që me ndryshu pozitën kushtetuset Kosovës. Sepse me kushtetutën e 7-4-shit, vetëm Serbia ka qenë e pak noqën. Jalë zakonisht e pak noqën për shkak pozitës krajinave të Kosovës dhe të vëllu. Dhe kur janë nisën ato na objektivisht u dashke mu balafaqu tashtë me atë frant presioneve. Dhe që loj drejtë që e mos di, ata s'kan para po shka mundet me ndodhë, kryesia Jugoslavis të të gjashtën e dha një iniciativë formale për ndryshimet e kushtetutës Jugoslavis aman pjesën e raporteve ekonomike me qëllën që me hapë rrugë për reforme ekonomike. Serbët u shtynë aty desë dhe të shfrytëzojmë rastin edhe pak t'i bojnë do ndryshime në raporte për brenda Serbis me krahina. Na ishëm kategori kunder, edhe Vojvodina si të pashtu, Miloševiqi, këta e macineria sërbe janë nisi me bo politika në njëra tjera, me propagandën në Gebelsione. Ti, din Berat Sjekon, bashkëri, gazetari e konë, me trillime, mulje na e rosti Martinovicit, me atë shisha në bo legjen, du morë kryesia Jugoslavisme. Do roste tjera, do na aman të ju thonë rena janë këtu, po ku me thonë na në rilindje në televizion të Kosovës, ama mediat e Beogradit dalëshën me nxes në ora 7, në Ljubljani gjojshë politikën, në Vostin, ekspres politikën e tjera, dhe na praktikisht prej 86-ës, deri në fund, prej 81-shit na me gjoks e kemi mbrojt pozitën kushtetuset Kosovës, te në 89-ën kur për në lunë. Zoti Vlasin, në fund, a është dashtë që tjeni përgjithësi, do më thonë, edhe kuvendi i Krajinës autonome, ma këmbgulës, që të mos ndodhë ndryshimet kushtetuse. Di që përmendën tamë se të ka ndodhë në shtetë rëthim, po a është dashtë të mos votohet? është dashtë mos votohet, une po ju kalzoj drejtë, mua të në antë, në shtesën në Beograd, në shtabin e Miloševiqit, une praktikisht u identifikova si qendër e rezistencës, këtu në e kishmi një odhëshësi kompakte. Kemi pas edhe sërbë në odhëshësi, diqyshim marshmi me të mirë, nuk në kundërshtonin, deri sa Miloševiq i urnoj të në sërbë më do për i neve, dhe fillun si cilje në mënyrë mua me me liminu për jetës politike, më kaloj e mandati i dytë një vjeqar, në thamë në odhëshësi në të forcojmë, e kishëm një ide, hajde me kaqushën, mas me është femën, edhe nuk ishte në presione si une, ama në si o dhe ishësi më mbajtë mirë. Ja nisen në mënyrat nërëshme, e kërkëshin me mujtë një shqiptarë me gjithë këtu për mrena, mos t'i bjenë që imi konfrontu totalisht si sërbe shqiptarë, edhe i gjithë një krakatër, a? Kush ishin, si mas jush se kjo është një nga për i pytjeve të radhës, a dhe me kjo ndodhe që edhe munges unitetin mes shqiptarve në qatë periud? Në, shqiqo, mua
në Komitet Qendror të Jugosllavisë u eliminu në masi i Boni Miloševiqi me mitingje i rëzoj odheshtin në Vojvodinë, në Malëzi, edhe vini njerëz tri në vend aty në derit atë hershëm. Por e interesën për këtu, kush ishin ata që u thujnë të port? Ata që u thujnë të port, masi shku mune Ekrem Arifi pri kryesis të Komitetit Krajnor, po ju kalëzaj mos kish kush me bo rezistent. Kush me i thikë? Me 17, me 17 në ndorë. Po. Popli e shite se jemi në represionet më dhau qunë më nga përkra. Rita në omëve. Po, më nga përkra, për, sepse rezistonim ndryshimeve kushtetuse dhe rezistonim presionet nga Beogradi. Për që ata nga përkrahnin, ka qusha jashari nuk i përbaloj ato presione dhe u tërhëq nga posti i kryetarës. Okay. Met në kryesi, une e kremi neve na eliminun une isha antari i komitetit qendror, thanë, jo, nuk bon, met e njerës, edhe tani hinen, që thujnë, u thuj. Kush, po dhe po kush u thuj? Ata që metën masnesh. Kush met? Ka qenë për shemu, kush metë Remzi Kilgeci, Kaqusha Jashari, Sinan Hasani, Kol Shiroka, ma nuk di. Kej që ashtu? Nuk i një tjetë. A shi qëni, nështë e i bërë... A u befasove? Pa, pa. A u shgënjeve me... U shgënjeva, a di pse u shgënjeva? Se mu më takoj, që shme thonë, u gjeta në pozicion me bon eliten e re politike mësi shkun plesh në penzion, po. Gjeneratës teme. Edhe u munova me bon dishka, e pa që s'ku mbo kur gjo. A kishit biseduar ju me këta njerëz që mos mu dërzu ka laj? Na, po, na kemi pas biseda deri në fund që pozitën kushtetuse erdhen ka fundi ato debatet kushtetuse, na tham parimet kushtetuse s'kan mu prek, pozita e Kosovës nuk ka mu prek. Në kushtetutën e Kosovës si dhe njësive tjera shkruan të në fund, kushtetutën mund të ndërën vetëm kuvendi i Kosovës, që aty ishte qelësi, nuk ka mu prek, nuk ka mu prek, si thujnë, lidhëm bez gati, janë nisen Ali Shukria që si rake hiq hise, si janë tari komiteti qëndror, ardhke që aty në shordhajke, me të i thamë qërë shka është mirë ti, këshyri punë tua, se ta është edhe ashtu ke shku në penzion, zdi kujna i shërbejke. Po kur shku mu në e kremi, tani në kryesi i thynë, e kanë siel me Remzinu munum me boni si bypass. Aha. Ta gjojmë një zgjidhje të re në vend Kaqushës. A si... Po blisht e shumë i hutum në atë ku, nuk dike fërt. I hutum se edhe popli e për cilët e që pëthejhet aje bërthoma që e kishme, aha, dhe e kanë futë të një Rahman Marinën. E pas që ka u bo, mo këta ikshin me kontaktu me mua. Une e kremi u gjetu, metum, janë nisëm në për teren me ec, me njerëz, me delegat, ishë një deputet kuvendit, kur dvje puna zbon mu aprovuat ndryshimet që posynën Serbia, duhet më rujt kushtetuat, neve në kanë përcjel vazhdimisht. Mm-hmm. Dhe kur ardhë puna që e bon gjendje në jashtë zakonshme, nuk ishte rastit që muën në burg, pe ekipit tem, vetëm edhe e kremi në burg. Kohës, zoti Vlasi, me gjithë këtë respekt dhe famë që gëzonit në popull, ju pas të në ndryshimeve që ndodhen sistemit, ju nuk e kapitalizut, pra ju tërhëqet në shtëpi, me gjithë se në moshtre dhe nuk morët pjesë këtë tranzicionin e pushtetit që ka ndodhë në Evropën juglindore gjithandej që liderët komunistë kanë marë pjesë, me që thakë, une, ju tërhëqet. Shumë pytja shumë me vend. Dhe më thonë, kur u qunë herën e dytë minator të krejtë Kosova në greva, me presionet të Serbis, kryesia Jugoslavis i shfryzoj kompetencat kushtetuse e futi ishtë gjendje në jashtë zakonshme. Gjendje e shtetë rathimit ishte dhunë. Burgosen muë një 200 tjerë, edhe une praktikisht me emën politik isha viktima e fundit e madhe e regjimeve
komuniste, mo edhe në lindje unë naljen gjykime tila, dhe unë e kisha një aktakuz për neni 114 dhe 139 që parashia i denimi me vdekje. Ndodhe ndryshime asi, unë e pështova, dolja dhe kisha një kapital fakt. Por këtu ishte situata specifike për dalim për republikave tjera ku njerës që ishin i bënën në tranzicionin e bënën mirë. E kishmi bënë dhe na mirë, mos ndodhë këtu gjendje e jarëzakonshme. Me gjendje e jarëzakonshme, pushteti faktik u futi Sërbisë. Në popli met si peshku në terun dhe u bo LDK-ja me përkrahjen edhe insistimin e Amerikanve, hej, ka kaluar sistemi një partijak, duni me bo parti, e bënën si levizje LDK-n. Unë jo që... A një pas interesim e shkua ty? Shqo, unë me ndesha qka me bo? Ata kuptojmë bukvalisht sistemin shumë partijak. Ka pas aty? Po ka pas, po ka pas, ish komunist sa doni, po i kum njoftë mirë, do pe i qatyne që të në thëshin jo kur si Mikona, për para bëshin ben lidhin e komunistve, ka pas asi, o thash qa me bo, me hi aty, u bo me qata, disha a bëj diska. Rrugova ishte lider i pa kontestushum, unë me Rrugovën një njoftë pej lidhe studente. Keni pas kontakte? Kemi pas kontakte, respekt reciprok. Dytri herë më ka thirë Rrugova, mi a bo do shërbime, një pejtyne ka qenë, mi a shkrua propozimin, arsyetimin, kur than Jugoslavia për shpërbot, hajde aplikacionet mi quë për pranimin e shtetsisë. Unë me këta tujtë ardhëshin në atë dërtesën e shkrimtarë, ku ishte Rrugova, me këta tujtë Rrugova më thirë një herë, ajde tha, bënd tha, mi të ato aplikacionet ti e din me kushtetu, shka i mikon, kush i mikon, ja kum bon ato, ja kum qu, të një doli puna që krahinat, maj, badinteri, kërëpatora, detyren, në atë njëshin. Une, dhe më thonë, një kumë pas për dëshërbime konkrete një 2-3 herë me Rrugovën. Për të një aty, një gjithkush, kur janisën parullat për mrena, dhe ta pushtojmë kështjelen pej mrena, pej enveristave, thash, une, se kom venë. Nuk është i komën aty. Ja. Une kom kontribu në tjetër mënyrë sa ku mujtë, në të shema nuk jam hi. E pas luftës nuk i ngjuadruat në politikë. A keni mendu ose a keni pas ofertë, a kjo është edhe në fund fare, a keni pas ofertë për më kanë pjesë e politikës? Kom pas une oferta kështu, shokt, hajde të bojmë diçka. Dikush pe i këtyne që ishën e këmë zatet njerë Ramush Haradinën, se pa të bo partin, hajde tha mund është me artë ti, të na, e kish marë Mahmutin, thashtë qëra, mështë je i sinqert, e ke marë Mahmutin, si të marrësh edhe muë, ty stanin, për këta thojnë që i kam ledhë me turinat komuniste. Kjo nështë nuk ishte arsyshme, se mune, si kur me pas në i kompleks, a usë kisha kur farë kompleksi, po së mu dëkja që muë i dishka në qatë mënyrë me kontribu, edhe sot gati këm dali bindun që ma mirë këm bo që si më përzi. Këta që i pëthojnë e kanë bon nomin atëhere, veç e kanë pas, në kanë pas pëngjes neve, që ata janë jënë siel pej 90-ës, e tash që 15 vjetë në pushtet janë e prënë në Kosovën që të regje. A vazhdojni me këshilun të njënin për i politikanëve, se keni qenë këshildor? Une këm qenë këshildor, i dy krye ministrave për do qeshtje specifike qka kërkonin për raportën region, për kur fillun bisedat rrë statusit Kosovës në Vienë asë, edhe unë diqysh ku me t'i hapun, nëse duhet dishka, s'ka problem. Si kur në tëte, në atë tëtën, kur lufta për fillon, u që këja ishte në teren, e kanë bon për fashusin politika dhe mdemocin, përfarsus politik, ademi me atë idejën e vetë, me ndanë mi thirë dhe njerëz, më ka thirë. Pa kur farë hezitimi, kom shkua, thash, që ku jam, që duhet me bo, dhe një prej këshiltarve, përboj një ekip, okej, që ku jam.
Tani u përshpejtu në gjarjet, lufta, hopu më bom pike 5. Masa ne kemi tentu dishka me partinë social-demokrate se Kosovës, mjerisht Kosova, Kosovës i mungon opcioni social-demokrat, po prej fillimit atë parti kanë privatizu shumë edhe kur s'ka bo ma shumë se dy autobusa antarë. E, ju ljuhë, va? Kemi edhe shumë pyetje, po s'kemi më ko. Faleminderit që kemi në Komitetin e Gazetës Ekspres. Faleminderit shumë. Faleminderit juve për ftesë, ma keni bo nërën.